Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Jemi në prag të nisjes të sezonit të ri televiziv dhe një nga emrat më të përfolur është ai Kiara Titos. Kjo e fundit ka paralajmëruar rikthimin në ekran, por ku do e shohim këtë sezon? Disa ditë më parë, gazetari Bledi Mane zbuloi përmes mediave sociale se Kiara Tito do të rikthehet në ekran si moderatore e emisionit humanitar Shqiptarët për Shqiptarët. Megjithatë, së fundmi kanë filluar të qarkullojnë spekulime të reja që sugjerojnë se Kiara do të zhvendoset në Kosovë për të moderuar edicionin e tretë të shtëpisë më të famshme atje. Sipas mediave shqiptare, Luizi do të jetë producent i këtij edicioni. Duket se bashkëpunimi i tyre me autorën e njohur Olca Muhameti ka rezultuar i suksesshëm dhe tani ata pritet të vazhdojnë bashkëpunimin në një televizion tjetër, këtë herë në Kosovë. Gjithashtu, çifti ka bler edhe një shtëpi në Kosovë, çka mund të jetë një tregues për planet e tyre të zhvendosjes. Me sa duket, gjithçka është gati për një fillim të ri për Kiarën dhe Luizin në Kosovë. Se çfarë do të ndodhi, na ngelet vetëm të presim muajin shtator.